Sezoni i shireve rikthen të njëjtën problematikë në Durrës. Përmbytjet. Sa herë që bie shi me intensitet të lartë, rrugët dhe trotuarët në qytetin bregdetar pushtohen nga uji, duke krijuar vështirësi si në lëvizjen e këmbësorëve, ashtu edhe në qarkullimin e automjeteve. Më problematike situata paraqitet në zonat periferike. Në një intervistë për Adrianet, prefekti i qarkut Durrës, Roland Nasto, thotë se që në fillim të vitit, në bashkëpunim me institucionet përgjegjëse, hartohet një plan masash bazuar në problematikat kryesore me qëllim monitorimin dhe mbajtjen nën kontroll të situatës. Gjatë vitit 2020, pastrimi të kanaleve kulluese dhe vaditse i është dhënë përparësi, nënvizon zoti Nasto, ndërsa nuk ja lëm pasdore dhe rezervuaret. Ndërkaq vazhdon puna me intensitet të lartë, deklaron prefekti i qarkut Durrës. Ne që në fillim vitit, çdo vit, planizojmë së bashku me ndërmarrjet e bashkisë dhe ndërmarrjen e ujitës dhe kullimit të Ministrisë së Bujqësisë, problematikat që kemi duke i zhvilluar ato në interes të përmirësimit të mtejshëm, qoftë të kanaleve kullues apo vaditës, por dhe kanaleve dyta. Nisur nga plani i vjetshëm ose i sivjetshëm që ka bashkia dhe kjo ndërmarrje, po them që gjatë vitit 2020 janë parë me përparësi rrugullimi, pastrimi i këtyre kanaleve, qofshin këto kullues, por edhe vaditës. Pra janë parë në të dy sensët. Themi kullues për arsye sepse marrin masa për të ruajtur sa më mirë situatën në drejtim të përmbytjeve, kurse për vaditjen e kemi në drejtim për të arritur sa më ndihmë fermerit për të vaditur tokat që kanë. Kryesisht ka shi një pagese minimale që jepet për vaditje. Përveç këtyre, në planin ton të përbashkët, ne kemi edhe rezervuarët, të cilët influencojnë dhe janë ujmblesa shumë të mirë në drejtim të ujitjes të tyre tokave, por dhe që shërben edhe për rritjen e peshkut. Për këtë vit është parë me fanatizëm pastrimi i kanaleve, qofshin kanaleve të para, të dyta, sepse gjatë viteve ne kemi parë që rrethi ose qarku i Durrësit vazhdimisht ka pasur përmbytje të ndryshme, por këto dy vite të fundit sikur ka rënë çik, kjo ka ardhur dhe si punë e mirë që është bërë qofshin nga bashkitë, tre bashkitë, po themi, edhe Durrësit, Krujës dhe Çiakut, por dhe ndërmarrjes ujitjes dhe kullimit me specialistët që ka për kanalet e larta të ujrave të larta, pra kanaleve të para. Aktualisht, ne sot kemi një punë kolosale të bërë nga kjo ndërmarrje, po themi vetëm në kanalet e njësisë administrative të Buqit, janë mbaruar kanali i fshatit Bilaj, që është Budull Bilaj, rreth 3.5 km, kishte mbi 3-4 vjetë që nuk kishte e hapur, dhe me kërkesën e fshatarëve atje dhe të zonës, u po e mundur hapja e këtij kanali. Po sot aktualisht që po flasim, kjo ndërmarrje po punon me një ekskavator krajgjat në kanalin e Mazhës, rreth 3 km, i cili ka prurit jashtëzakonshme në shanës rrugës dhe merr ujrat e shumta të kodrave përreth Mazhës. Është punuar edhe për kanalin Ndroj-Çakëll, rreth dhe vazhdon të punohet me rreth 10 km. Kjo është kanal vaditës, i cili do të vadis rreth 450 hektar tokë bujësore, është në punim e sipër, kemi punuar në kanalet Armath Shkall, Topana, Rotull, e tjera. Përsa i përket ndërmarjes rrugat bashkisë, e cila ka në administrim kanalet e dyta dhe që ka për detyrë për të punuar këto kanale, mendoj që në të gjitha njësit, kjo ndërmarrje me plan të veçantë ka punuar në vendet që janë më të prekura në drejtim dhe për të mërë masa për mos kemi situatat përmbytje, pra për të lehtësuar sa do pak këtë lloj situatet shirave. Nisur nga kjo, nga ky plan, vazhdohet puna me ritëm, sidomos gjatë verës, parasysh sepse është edhe terreni më i lehtë dhe më i mirë për të punuar, por edhe tashi. Dhe mund të themi që në sistemin e njësisë së Shkozetit janë rreth 1750 metra linear të punuar në kanalet kullues. Kurse
në spital kemi rreth 1530 metra linear, në sukth kemi 5900 metra linear, aktualisht sot po punon në Amav edhe një eskavator tjetër për kanalet e Tudhus. Kurse në njësin Mans janë rreth 1550 metra linear të përfunduara, kështu mund të themi në ishim rreth 417 metra linear, dhe në Rëshbuth, që është një nga njësitë më të mëdha, është 3275 metra linear të punuar kanale. Pra është një shumë e madhe e punës së bërë nga bashkia e Durrësit, e cila me përparësi po e shikon këto punë dhe po vazhdimisht qofshin emergjenca civile, drejtoria emergjencile, qofshin prefektura apo dhe bashkia vet, po marrin të gjitha masat e duhura që situatat e përmbytjes të mos ta ndodhin, por të lehtësojmë sadomos mundur me punët që po bëhen. Prefekti Nasto thot se të dy hidrovoret në Durrës janë në gatishmëri të plot, ndërsa e cilëson situatën që krijohet në qytetin bregdetar nga rreshjet me intensitet të lartë të përmirësuar. Situata paraqitet, tham, edhe më lartë, më mirë, për arsye sepse është punuar me plan, është punuar në pikat më kryesore dhe janë bërë pastrimet e kanaleve Kudhus. Kjo varet pasaj dhe nga ritmi i shirave, nga intensiteti shirave se si do të bjerin, në qoftë se do të kemi intensitet lartë shirave në minutë, pa tjetër që mund të kemi një farë kohë që si shikojmë vazhdimisht ku bie shi në qytetin e Durrësit, por me masat që janë marrë nga ndërmarrjet që punohet me këto, mund të themi që për rreth gjysmë orës më shumë, me njëherë që uji do të largohet nga rrugët, nga kanalet, do të kalojnë kanalin kryesor. Ne kemi marrë masat plota edhe në drejtim të hidrovorëve, kemi dy hidrovore në rrethin e Durrësit, të cilët janë nga gatishmëri të plot dhe janë marrë masat që me pompat që kanë për të evaduar ujin që ndodhet në kanalin kryesor të qytetit Durrësit. Zoti Nasto pranon se ankesat nga qytetarët në lidhje me këtë problematik nuk mungojnë, veçanërisht nga banorët e zonave të Porto Romanus dhe Ishkonetës, pavarësisht se nuk kanë qenë jashtëvëmendjes, por sqaron se po punohet për një zgjidhje afatgjatë e cila mund të nisë vitin e ardhshëm. Ka ankesat qytetarëve, kryesisht të zonës Kënetës edhe të Porto Romanes, është një zonë që duhet dim tashmë që ka probleme në drejtim kanale, por vazhdimisht edhe në këtë zona është punuar dhe me që kemi bizetuar, për vitin tjetër bashkia ka një plan i cila do investojë në këto kanale për të përmirësuar sa më shumë gjendjen e këtyre kanaleve dhe për të bërë një zgjidhje afatgjatë. Prefekti i qarkut Durrës i bën thirrje të gjithë qytetarëve që të tregojnë të kujdesshëm dhe të hedhin veturinat në vendet e përcaktuara për të ndihmuar në zgjidhjen e problematikës së trashëguar ndër vite. Unë do të drejtoja gjithë qytetarëve të rrethit Durrësit, por edhe të dy bashkive tjera të Krujës edhe të Shijakut, që në sezonin e shirave do të kemi shumë kujdes që qytetarët mos hedhin plera kudo, po të hedhin në pikat e grumullimit të tyre. Dhe të kemi shumë kujdes për arsye se edhe brenda qytetit, po dhe jashtë në zonat rurale, po të hedhin plerat, pa tjetër që do të kemi blokim të kanaleve, të pusetave, dhe do të kemi pasaj pasoja nga shirat. Por, cila do të ishte zgjidhja përfundimtare që qyteti i Durrësit të shpëtonte nga përmbytjet? Ne kemi një problem madhor në qytetin e Durrësit, pasi kanalet me bregdetin janë në nivel afërsisht të njëjtë. Ky është problem kryesisht në zonat bregdetare dhe është shumë e vështirë dhe duhet një plan madhor, një investim kolosal, e cila nga ana e bashkisë po shikohet, po studiohet, që në të ardhmen mendoj që ta realizojmë, por do investime të jashtëzakonshme në drejtim të këtij plani madhështor. Duke u ndalur te situata krijuar nga tërmeti i fund nëntor 2019, zoti Nasto tregon se ka nisur rindërtimi i shtëpive individuale në Manës, i cili do të shtrihet më pas edhe në njësitë e tjera administrative. Ndërkohë, brenda këtij muaji pritet që ky proces të fillojë edhe brenda qytetit të Durrësit. Prefekti i qarkut Durrës, Roland Nasto, shprehet besim plot që brenda vitit 2021 qyteti bregdetar do të rikthehet normalitetit. Aktualisht situata paraqitet e mirë, sepse kanë filluar ndërtimi shtëpive individuale në njësinë administrative të Manzës dhe mas Manzës mendohet që të fillojnë shumë shpejt brenda këtij muaji në Ishëm, në Sukth dhe në njësitë e tjera. Ne si shikoni dhe keni parë, edhe nga qeveria i është dhënë një
shtytjet jashtëzakonisht të mëdha, ndërtimi të shkollave dhe me shkollat pesë të jashtëzakonisht mirë. Janë pesë shkolla që po ndërtohen në qytetin e Durrësit, të cilat janë në, mendohet që në fund të muajit nëntor, nxënësit do të hyjnë këto shkolla dhe do të kemi një lehtësim të shkollave të tjera, të cilat janë me 2-3 turne, dhe qeveria do të marrë masat më njëshme në drejtim të përmirësimit të gjendjes të rindërtimit. Ju e dini, shikoni që vazhdimisht bëhen përpjekje të shumta edhe nga bashkia për të normalizuar sa më shpejt dokumentacionin, por do një farë kohë, një periudhë që si mas ligje dhe regullave për të avancuar më tej në drejtim të rindërtimit. Po themi që jemi mirë në të drejtim dhe shumë shpejt brënda këti muajt do të filloj edhe ndërtimi i palateve dhe shtëpive në qytetin e Durrësit. A do të rikthej viti 2021 Durrësit normaliteti në këtë kundërshtrim? Pa tjetër. Unë jam i bindur që me punë e madhe që përbën qeveria shqiptare dhe bashkia e Durrësit, jo vetëm bashkia e Durrësit, për edhe Shijakut dhe Krujës, pa tjetër që të kalojmë normalitet plot.